Ekonomia e vendit po përjeton ditë të vështira, me 2.52% ka rënë produkti i brendë shëmbruto në tre mujorin e partë të vitit, krasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, e ndikuar ndjeshëm nga tërmeti 26 nëntorit dhe më pas mbyllja e ekonomisë në muajin mars si pasojë e pandemisë, shumica e sektorëve ekonomik kanë regjistruar një performancë negative. Ekonomia e Brishtit të vendit i kanë mjaftuar 20 ditë të mbyllura në mars, që arka e buxhetit do të, të, të kurret në mënyrë të menjëhershme. Si pas raportit të instat, për periudën janar-mars, rënja më e madhe u registrua të këndërtimi, aktiviteti të cilit u ull me 16.66% në raport me 2019, po ashtu rënje me 13.31% ka pasur edhe industria në zjerëse dhe përpunuese. Më pas rëndite sektorët e aktiviteteve profesionale e shërbimeve administrative, si dhe aktiviteti financiari sigurimit. Aktivitete që kanë performuar pozitivisht në tre muajt e partë të vitit, kanë qenë bujshësia, e cila është rritur me 3.41% në raport me vitin e kaluar, e ndjekur nga aktiviteti i pasurive të paluajqme dhe grupi i arte dhe argëtim. Gjendje ekonomike e pritë të të kuret edhe mëtej, pasi në tre mujorin e dytë, muajt prill dhe maj ishin po se plotësisht të mbyllur dhe humbjet do të jenë të mëdha, ndërko, deri më tani, në përfundim të vitit si pas parashikimeve në dërkom pëtare, ekonomia do të kuret deri në 9%, dërsa institucionet në vend presi një rënje me 5%.